si prostě jdeš po čezom, se nespozí tak, onda popar, škapuj, čtyne, metva se mi dynose. Fa. A po čezom, ve disa sjeli, ndaj e hrivi datit, tjenin kancem tvorte, hrisoneti, e kam pas një tjetër sjeli, dhe në këtë poqe jemi dop, ndaj e hrivi datit, a po čezom, apo duhet me vazhdu më Pa, pa dëshim, pa, a potem me po? Pa dëshim që shfuqizohen këta, pa kurfar dëshime, sepse arsye atyre është arsye makule të lmana, që arrihet me fik, me regullat fikut, arrihet. Nuk është prej atyre që, si dhe kur drejtimi në Jerusalem, që jo nuk këthejt mo, ja kja është shikohet dami e dëbija. Në këta e në të pajtimi djetarë. Nuk më hasë nëjë djetarë mirë fërët, veç se e ka fut këta të dami e dëbija. Të mënë, faktikisht, kur ta shikojsh, arsyeja pse këtu, se mui me marrë në arsyet përgjithshme, shumë të përgjithshme, edhe arsyet veçantë. Arsyet përgjithshme pse këtu rregulla herë po shfuqizohen, herë po hin fuqi, është dëmi dhe dëbia, asgjë tjetër. Se Allah Azzel ka thonë, wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin. Nuk të kemi dërguar se si mëshirë për gjitha krijesat. E mëshira, nën kuptimi mëshirës është sjellja e dëbijës dhe largimi i dëmit. Çka bëjmë na me fëmijët tonë, kur i mëshirojmë, shikojmë çdo dëbim ja usjellë, çdo dëm ja largu, apo jo. Si kjo është kuptimi i rahmetit ose nën kuptimin. Në kuptim përgjithshëm, domthonë Islami është i tërë kështu. Pse shfuqizohen për shkak të dëmit dhe dëbis? Edhe këtu kur të vërejë që me një periudha është e dëmshme, atyra ajo nuk është Islam që si thonë disa. Nuk është prej Islamit ajo. Nëse me një kohë ajo është e dëmshme, atyra duhet me kthy në çat kohë që është e dëbishme. Se Ibn Kaimi, subhala, me shuri, kur kënë, e patum një takim, rahim Allah, që kemi pasë ju në Kosovë, na e kemi pasë në Medina një takim me ta, me shuri Hasan Selman, rahim Allah, aj, subhala, ne e si studenta, na dha një këshirë, tha, aj, sëre nuk e lezën librin, e la muakein të Ibn Kaimit, aj është mahrum, aj është njëri, i ka ik, i ka ti hajri shumë. E që këllë i bërë i bënë kaimit është me përkësy shqip tash e lemë në muak këjina në rabbi lajmin. Para lajmërin për ata që në nëshkruin në vend zotit. Abden. E kë, dhe më kja është rëziku i fetfas, Allah në rrët. Subhalla, si kur për jepë në nëshkrim në emën zotit, Allah në rrët. Veç titull e ka të rishtus. E këllë i bërë në usul fëk. E përmenë që të sende, përmeri gjëra që i përmenë, atë të thëtë, a thot ku është dëbia që atu është shëriati edhe gjukimi Allahot. Ku të është dëbia që atu është shëriati edhe gjukimi Allahot. E që kja me keqarë dhe më nga një pjesët konsiderushme në muslimane që ke pragmatizmi në gjunë bashkore. Me kanë pragmatik në fik. A me këqyrë ku është dami dëbia, me kanë mi pas parasysh që të synimet e shëriati. E që kja është ka shkaktu damet, krejt damet muslimane që ke mësë pragmatizmi. Çështja juridike. E kur e kuptam për shembull këtë çështja e bojkotimit, që hen tek çështja e shfuqizimit, edhe fuqizimit e ki parasysh që tjetër lloj bojkoti ka urdhëruar Allahu në Mekë e tjetër në Medinë. Rasti i Sirisë poç. Po. Rasti i Sirisë para se më nis mungesa e kësaj kjo. Për krisht asgjë tjetër, vëllai. Krejt problemet janë që të të mos kuptimi saj nëse këmë nësu që ti pragmatizmit, që këmë mgesa pragmatizmit në ka pru krejt dame. Edhe Siris, këta ekstremat që bojnë të këfir, po janë edhe këta ekstremat që bojkotojnë pa drejt, edhe këta njëtë, për të njëtë në arsye kanë rëshqit, po.